Partia Demokratike përshëndet vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese. Ky vendim dëshmon edhe njëherë se sa të drejta kanë qenë shqetësimet e vazhdueshme të Partisë Demokratike për dhjetra ligjet dhe vendimet antikushtetuese që ka miratuar dhe implementuar kjo qeveri në mungesë të gjykatës kushtetuese. Sa të drejta kushtetuese të shkelura, të mohuara, të nëpërkëmbura nga një qeverisje që ka vepruar si një band plaçkitëse për llogari të oligarkëve dhe e bërë pal me krimin. Sot është më e qartë se kur, se pikërisht në mungesë të kushtetuses, regjimi ka ndërmarrë një revansh të ashpër ndaj shtetit të së drejtës. Ky revansh është dhe një nga arsyet e krizës politike që prej vitesh regjim kanë nxitur në jetën e vendit dhe krizën politike që masakra e 25 prillit nuk e zgjidhi dot. Shpallja antikushtetuese e ligjit për ndërtimin e teatrit me PPP, që e grabiste pronën publike, si dhe vendimi për kalimin e teatrit nga Ministria e Kulturës tek Bashkia, bën nul çdo vendimarrje të Këshillit Bashkiak dhe Erion Veliajt mbi një pronë që nuk i takon. Ky vendim është i palishëm. Sot të gjithë e dinë se cilët janë barbarët që shkatruan një vlerë historike dhe shpirtërore të kombit. Sot të gjithë e dinë se betejë disa vjeçare e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, Partisë Demokratike dhe qytetarëve që i dolën në mbrojtje Godinës ishte e drejtë. Ajo betejë nuk ishte vetëm për teatrin kombëtar si një vlerë e çmuar e trashëgimisë kulturore, për historinë e arkitekturës, për vlerat shumë planshe, politike, historike, artistike dhe kulturore. Jo, kauza e teatrit ishte shumë më shumë se kaq. Ajo ishte dhe mbetet një kauz në mbrojtje të ligjit themelor që na mban bashkë si shqiptar, kushtetutës, një kauz në mbrojtje të demokracisë në Shqipëri. Pas këtij vendimi të gjykatës kushtetuese, Partia Demokratike i kërkon SPAK të ngrihet në lartësin e pritshmërive të qytetarëve shqiptar dhe të nxjerrë nga sirtarët kallëzimin e Partisë Demokratike për shëmbjen e teatrit kombëtar.